Më lejoni që ta filloj duke përgëzuar të gjithë organizatorët e një aktiviteti kaq të pasur në pjesëmarrje dhe kaq të rëndësishëm për nga tematika që lidhet me një sektor jetik për të ardhmen e vendit tonë dhe të secilit prej vendeve të rajonit, por edhe vetë Europës. Ju të gjithë jeni të informuar, besoj se energjia ka një hapësirë të posaçme në programin e qeverisë sonë, një sektor ku ne shohim një nga burimet më të rëndësishme të rritjes sonë ekonomike, por edhe ku ne kemi gjetur ndoshta problematikën më të ndërlikuar, së bashku me nevojën emergjente për një ndërhyrje agresive për të parandaluar krizat sistemike që kjo problematikë komplekse kishte nisur të gjeneronte. Energy has got a very special place in our governmental program as a sector where there was a need for an emergent intervention to prevent crisis and to totally change the direction and the approach. And our approach is that of modernization, transparency, legal security, and opening of the market for a free competition that is free of any external interventions. Drejtimi im është ai i politikave energjetike të Bashkimit Evropian, për cilat ne besojmë se janë çelësi i integrimit rajonal dhe një rajoni të Europës Juglindore që të arrijë të përdorë me kapacitet plot potencialin e vet natyror dhe gjeografik. And our direction is that of the energy policies of the European Union, which in our belief are the key to the regional integration and of a southeastern European region that uses or manages to use with full capacity its national and geographic potential. Dhe përsa i përket rajonit ton, unë mendoj se fjalët kyçe të politikës son energjetike duhet të jenë ndërlidhje energjetike dhe ndërlidhës energjetik që kanë bërë në zhvillimin e infrastrukturës energjisë, e cila mundëson rrjedhje dyanshme veçanërisht mes vendeve të Europës lindore dhe jugore. And when it comes to our region, I believe that the keywords of the energy policy should be energy connection and also connectors that have to do with the development of the energy infrastructure, which indeed enables the bilateral links between the countries of Eastern and Southern Europe. Ballkani ka një pozicion strategjik shumë të rëndësishëm, sepse mund të luajë një rol vendimtar në diversifikimin e burimeve të energjisë, në uljen e varësisë energjetike të secilit prej vendeve të rajonit dhe në sigurimin e një Europe më të gjelbër, më të lirë, më të sigurt dhe padyshim edhe më ambicioze në këtë drejtim. Thus, the Balkans has got a very important strategic position. As in such position, it can play a decisive role in the diversification of the energy resources and in the reduction of the energy interdependence of the regional countries and in ensuring a greener, freer, safer and more ambitious Europe. Por që qasja jonë të mos ngelet thjesht vizion apo vullnet, ne e kemi shumë qartë se duhet të jetësojmë reforma rrënjësore, investime të konsiderueshme dhe një bashkëpunim dhe harmonizim ndërsektorial në shkallë kombëtare dhe në shkallë rajonale. But so that this approach does not remain only a vision or a mere will, it is quite clear that
radical and great reforms are needed, considerable investments at that, and also a cooperation and harmonization between sectors on the national and regional level. Për sa i përket shkallës kombëtare, ne e kemi filluar punën tonë këmbgulse duke ndërhyrë me masa të rëndësishme reformuese në bazën ligjore që sjell lehtësime dhe thjeshtësim procedurash për gjithë investitorët. In terms of the national scale, first and foremost, we have started our persistent work to undertake a series of reforming measures in the legal framework that will lead to facilitation and simplification of the procedures for all investors. Në 12 mars, pak ditë më parë, Kuvendi ka miratuar një ligj të ri për hidrokarburët dhe me hyrjen në fuqi të këtij ligji do të fillojë dhe procesi i dhënies së blloqeve të lira të naftës me procedura tërësisht të ripara. So only a few days ago, on the 12th of March 2014, the Parliament passed the new law on the hydrocarbons, and by that law we shall set off on the process of giving the free oil blocks with procedures that are totally renewed. Për ne është me shumë rëndësi që qeveria të jetë aktore aktive në këtë treg, por shteti të marrë një rol rregullator dhe të mos ndërhyjë në funksion të kontrollit, duke kontrolluar konkurrencën dhe jo standardet. However, it is quite important to us for the government to be an active stakeholder, but not for the state to be a controlling entity. So not an entity that controls competition, but that monitors the regulations and standards. Dhe procedurat e reja synojnë të nxisin bashkëpunimin mes qeverisë dhe investitorëve, duke shmangur pengesat me cilat ata që janë tashmë në treg kanë pasur të bëjnë në të kaluarën, dhe duke bërë që qasja e shtetit si regulator të vazhdojë të sjellë efekte pozitive në tregun e naftës, ashtu sikundër po shohim deri tani shenjat e para shumë inkurajuese. So, as I said, it is important that we have the government that is an active stakeholder in the market, but also the approach of the state as a regulator is now yielding the positive effects, as we have seen. Dhe unë shpresoj që ndryshimi 180 gradë në qasje i konkretizuar me reforma dhe hapa administrativ të jetë një apel domethënës për kompanitë serioze që mund të përballojnë investimet në kërkimet e reja dhe që mund të shfrytëzojnë mundësitë e reja që ofron Shqipëria. And it is my hope that this 180-degree of an approach that has been concretized, has been made concrete with administrative steps and reforms, be an appeal for the serious companies that can come and indeed afford investments in the new research and opportunities that Albania has to offer. Së shpejti, qeveria nëpërmjet Ministrisë së Energjisë do të kryejë seizmikën e blloqeve të lira detare me qëllim përgatitjen e bazës nevojshme të dhënave për të filluar dhe organizimin e procedurave për dhënien e blloqeve të lira edhe në det. Very soon, the government, through the Ministry of Energy, shall commit itself to carry out the seismic analysis in the free oil sea blocks, with the purpose to prepare the required database that allow the organization of the auctions for such free blocks in the sea as well. Ne jemi shumë vendosur që të sigurojmë vijimësi regjimin favorizues për eksplorimin dhe zhvillimin e këtij sektori në fushën e naftës dhe të gazit, duke ofruar garanci për kthimin e investimit, si dhe duke garantuar klauzola stabilizuese fiskale për gjithë jetëgjatësinë e kontratës.
We are quite determined to ensure viability in the favoring regime for the exploration and development of the sector of oil and gas by offering warranties for the return of the investment as well as stabilizing clauses, fiscal clauses, for the entire duration of the contract itself. Ky do të jetë edhe viti I përfundimit të një procesi të stërzgjatur privatizimi të shoqërisë shtetërore Alpetrol, për cilën po përgatitet vlerësimi financiar dhe dokumentet e privatizimit me asistencën e institucioneve financiare ndërkombëtare. This shall be the year where the long-drawn process of the privatization of Alpetrol, which is a state-owned company, shall be completed. And in the meantime, there is a financial assessment that is being prepared and the required privatization documents with the assistance of the financial international institutions. Por ky privatizim do të jetë rezultat I një ndryshimi radikal në qasje ndaj të ardhmes së kësaj shoqërie. But at the same time, this shall be the result of a radical change in approach towards the future of this society. Shteti do të marrë të gjitha të drejtat që sot I gëzon Alpetroli si një inerci e një të shkuare shumë të largët. So the state shall take over all the rights that are being enjoyed by Alpetrol as an inertia of a very remote past. Dhe ndërkohë Alpetroli do të ndahet nga Blloqet e lirat naftës, të cilat do të vijen në dispozicion të investitorëve. Whereas Alpetrol shall be separated from those free oil blocks that are going to be made available to the investors. Për ne, qysh ditën e parë ka qenë qartë që Alpetroli është një atavizëm I një kohë të shkuar dhe një hibrid që nuk mund të rezistojë sfidës së kohës që vjen. Since the first day, it had been clear for us that Alpetrol was a remnant of the past time and it had grown into a hybrid that could not be facing the challenges of the future to come. Por padyshim që sidoqoftë mbetet një aset I vlefshëm dhe ne do të sigurojmë që gjithë aktorët serioz të sektorit që do të shprehin interes të kenë një proces transparent përmes një gaje të hapur dhe konkurruese ku do të ftohen të gjithë interesuarit. It is quite a valuable asset and it is important for us to ensure and to assure all the serious actors of the sector that such process shall take place through an open and competitive bid and race where every society interested is invited to take part. Ne jemi të bindur se jetojmë një moment mundësish unike për vendin tonë, po edhe për rajonin. We are quite convinced that we are living a moment of unique opportunities not only to our country but also for the region. Dhe konkretisht gasiosi transadriatik është një mundësi unike. And as a matter of fact, the Trans-Adriatic pipeline is a unique opportunity. Përfshirja e Shqipërisë në këtë korridor gazi natyror përkon me hapjen e një kapitulli krejt të ri për zhvillimin e sektorit energjetik në vendin tonë dhe në rajonin tonë. And Albania's involvement in this natural gas corridor is the opening of an entirely new chapter for the development of the energy sector, not only in the country, but also in the region. Për të përgatitur dhe nxitur gazifikimin e rajonit dhe për të zhvilluar ndërlidhjet energjetike, ne jemi në një fushat intensive të bashkëpunimeve shumë fishta që e bën vendin tonë një vend mundësish të mëdha në numër edhe në potencial në sektorin energjetik. So in order to prepare and to also encourage the gasification of the region and to develop this energy connection, we have undertaken a very intensive campaign of cooperation in many areas that, of course, make our country a place of great opportunities, not only numerically, but also in terms of its potential in the energy sector. Ne punojmë intensivisht për masterplanin, për të hartuar masterplanin për gazin natyror
duke synuar zhvillimin e tregut gazit dhe diversifikimin e burimeve të energjisë në vend. We are of course intensively working to draft the master plan on the natural gas by aiming the development of the gas market and the diversification of the energy resources in the country. Ndërkohë, Ministria e Energjisë po zhvillon edhe një program të veçantë për ngritjen e kapaciteteve teknike për gazin në Shqipëri. And in the meantime, the Ministry of Energy is developing a program that is aimed to enhance and build the technical capacities of gas in Albania. Siç edhe besoj të gjithë e dini, kemi pasur një fokus të veçantë gjatë gjithë kësaj periudhe tek elektriciteti në veçanti dhe jemi në fazën e investimit të një volumit konsiderueshëm financiar për të përmirësuar sistemin tonë të shpërndarjes. As you know, energy has been quite for a long time a focus of our work, and we are in the stage of investing a significant financial volume to address this situation. Janë fjala vjen $150 milionë që përbën investimin më të madh që Banka Botërore ka bërë ndonjëherë në Shqipëri, që përmes Bankës Botërore i dedikohen pikërisht sektorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. And it is an amount of $150 million, a significant investment delivered by the World Bank in Albania, and that is dedicated to this sector, the energy sector. Dy arsyeve kryesore të këtij investimi janë sigurimi i rritjes qëndrueshme të sektorit energjetik në vend dhe krijimi i besimit tek investitorët në këtë sektor me potencial të jashtëzakonshëm. Sepse ne jemi shumë të vetëdijshëm që një nga pikat e dobta që trashëgojnë dhe një nga pikat ku duhet bëjmë investimin më të madh është besimi i investitorëve tek qëndrueshmëria në raport me sektorin. So two of these main reasons for such investment are to ensure sustainable growth of the sector, energy sector in the country, and also to build the trust among investors in a sector that bears extraordinary potential. Because we are aware that one of the weaknesses and where we need to invest is the trust of the investors to ensure the sustainability and viability of the sector. Nëse shohim sot gjendjen e infrastrukturës ballkanike qartazi ka probleme të mëdha menaxhimi, probleme kapitali si para, por mbi të gjitha ka probleme të kapitalit njerëzor, probleme të dijes dhe probleme që të gjitha ndërthuhen në fund fare tek dija. And if we see the state of the Balkans infrastructure, it is clear that there are problems of management, serious problems of capital as money, but also and above all, problem of know-how and of human capital. And if we saw it, at the end of the day, everything boils down to the issues of the human capital and knowledge. Dhe më lejoni ta mbyll duke thënë se padyshim aty ku mblidhen njerëz që merren me naftën, perceptimi i parë i gjithkujt është që janë mbledhur njerëzit që merren me paranë. And allow me by way of concluding to say that anywhere where people dealing with oil come together, there is a perception that these are the people that have to do with money. Por për mua edhe ky takim, por edhe çdo kontakt me kompanitë serioze në këtë fushë është në radhë parë një kontakt me dijen, jo me paranë. But in my view, every meeting of this kind, every contact of with the people in this area is a meeting with the know-how, knowledge, not with the money. And the reason why I believe that this meeting is important and that every contact with serious companies in this field is important, first and foremost, is because of know-how. And what we need first and foremost through this meeting and through these contacts is to become more knowledgeable
about how to make the best use of this fantastic resource. Because at the end of the day, countries do not differ because of what they have, but because of what they know. And at the end of the day, the difference in today's world among countries is not made based on their natural resources, but based on their know-how about how to make the best use out of it. And if we are rich, as the moderator said, and if through the eagle eyes we can have a sense of abundance looking to our land, this is not necessarily a condition to be prosper. To transform this wealth in prosperity, there is a crucial, unavoidable condition: knowledge. And when it comes to knowledge, we have all to learn. And that's why I thank all of you for having made it and for having flight to be here with us, because first and foremost, of course, you have the money, but most important, you have the knowledge. Thank you very much.